Zoti Berisha, që ju bëni thirrje qytetarëve për reagim, për shporje, për protestat fuqishme, keni këtë vetëm për konsum politik, apo keni një plan konkret, sepse kaloi shumë kohë, arsyet kryesore juaja për protest ishte ajo se çfarë ndodhi në 14 maj. Pra, kur Zoti Berisha, grupimi juaj, partia juaj do nisë këto protesta? Ka diçka konkrete apo është ende pa qartë? Jo, është shumë e qartë që partia do të nisë protestat. Por, ne përpjekjen e opozitës duhet ta marrim si një proces. Nuk është kjo një protest që do filloj sot, do ri disa orë aty dhe pastaj do shpërndahet. Kjo do të jetë një protest e një lloj krejt tjetër. Kjo kërkon një përgatitje të plot, në radhë parë psikologjike, politike, të gjithanshme, dhe pastaj, kur të filloj, nuk do të nërpritet. Sepse, s'ka diskutim që thelbi i të gjithë përpjekjes opozitës është mbrojtja e lirive të qytetarëve shqiptar, votës lirë, rikthimi asaj të drejtë dhe rikthimi drejtave të tjera. Natyrisht qytetari përballet sot me probleme shumë të dhimbshme, të cilat ndofta në një mënyrë ose një tjetër edhe ja sfumojnë interesin për liritë. Por ne jemi këtu dhe ne do bëjmë gjithçka t'i bindim ata, se të gjitha këto që ndodhin kanë emëruar së përbashkët mungesën e lirive të tyre në çdo aspekt. Ndaj dhe ne do të nuk do në qoftë se ne heqim dorë, qoftë se opozita heq dorë nga kjo, opozita firmos për të qenë një fasadë, një regjimi që bazohet mbi krimin, drogën dhe vjedhjen e qytetarëve shqiptarë. Pyetja e dytë, Zoti Berisha, bën 4 muaj nga zgjedhjet e 14 majit. Ndërkohë nuk është kryer ende procesi ose zbatimi i statutit për votbesimin e kryetarit të Partisë Demokratike, po ju referohem siç ju e njihni veten. Do të shkonin këto protesta jo, i votbesuar? Siç e njeh po i refer bota. Po, do shkonin. Po, do shkonin në këto protesta Zoti Berisha si i votbesuar sipas statutit të grupimit tuaj apo do e lini këtë për më vonë? Ngjarjet pa lidhura njëra me tjetrën, por statuti do zbatohet. Kjo pa asnjë diskutim. Ngjarjet pa lidhura, po statuti do zbatohet. Ardit Hoxha, Euronews. Mund kam një pyetje në fakt me një vendim të marr